Edhe pse ka shumë vite që është larguar nga futbolli, por edhe nga Shkodra të shpjeton në kryeqytet, Nikolin Thana vazhdon të jetë i pranishëm në ambientin Kuçëblullë sot në këtë emisore interesante me veteranët e Vllaznisë përballë atyre të Spanjës. Kënaqësi e veçantë. Kënaqësi e veçantë, nostalgji, kontakti me sportistët të ri, futbollistët e ri, futbollistët e vjetër, se të dashëm pa dashje gjatë kësaj periudhe jemi shkutur nga njëri tjetri, këto vlen edhe për kontakte, për të rritur kontaktet dhe takimet me njëri tjetrin. Gjithsesi, kjo nostalgji është e përjetshme. As më tepër kesh janë pjesë e Vllaznisë, është vlerë, kënaqësi, pasion të na kalu rinin në këtë klub. Edhe do të mbetet gjithmonë i pa ndryshueshëm dëshira, pasioni, nostalgjia jonë për këtë klub. Cili është kujtimi më i veçantë i Nikolin Thanës me uniformën e Vllaznisë? Janë disa, po sidomos ndeshje me Partizanin, ka qenë ndeshje me Tiranën këtu në Stadion Ndorin atëhershëm, me Dinamo në Tiranë. Po janë disa takime me Kavajën. Po Zemërtarin e Vlorës. Janë disa ndeshje që meten kujtes, po Vllaznia ka patur shumë ndeshje, ekip shumë mirë dhe ka pas shumë ndeshje që mesin në kujtes. Dhe së fundi, optimist për një Vllazni kampione këtë marë, si vjetë them se si vjetë bën vite që ashtu, është investuar për Vllaznin dhe dëshiroj edhe besoj se si vjetë është vjetë që do të jetë shumë i suksesshëm për ekipin e Vllaznisë. Thana, faleminderit. Faleminderit edhe ju.